Këto zgjedhje mbas 19 tetorit, 2-3 ditë mbas 19 tetorit, me do shok ishim kafe këtu në Gostivar, këto janë zgjedhjet e para mbas luftës që zhvillohen pa Nevzat Bejtë. Thash, prandaj s'kishte kvorum, se s'kishte humor, s'kishte qeshme, edhe kur nuk shku një muj, përsëri ja ku e kemi Bejtën kandidat, kundër kandidat. Bile, bile, mendojsha kur e kandidum Bejtën, thash, Leni, si strukturë, si organizim, si funksionim, me më pyt dikush, thuaj një person që e identifikon Leni, që një njeri që mund të thush ky është Leni. Thash, ideale tipike është Nevzati. Merre Nevzat Bejtën që ashtu funksionon Leni. Si e shihni atë, ashtu është edhe funksionimi i Nevzatit, edhe e shoh kohën e fundit, ai nuk e konsideron Valbonin kundër kandidat. Me mu mirret vazhdimisht. I ka mbet obsesion. Arben Taravari, Arben Taravari, Arben Taravari. Valboni o djalë i mirë. Po po do e Valboni numër 3, djali i mirë është Valboni.